Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në një video tjetër të rollës. Në këtë video do të mundohet të shpjegoj si të fitoni parë online me mgid.com. Është një website, ka filluar domthonjë të marrë një formë jashtëzakonisht shumë të madhe nga vitet e kaluara. Janë native ads, që shfoqen reklamat shamë në këtë mënyrë, dhe hapen me njërëve prej websajteve. Domthonjë e keni postimin e plotë, pastaj në fund atij postimit e keni reklamat kësaj apo shfoqen këtë mënyrë, domethënë reklamat janë kogja të klikueshme në atë aspektin e shtyrë se duhet të klikojnë sepse janë kogja atraktive, domethënë çdo reklamë kësaj shfoqet titulli, përshkrimi pak, pastaj fotografia në çdo reklamë për këtyre, kur klikohen domethënë shkon tek reklamuesi gjëra të tjera, pra shfoqen si mënyrë poshtë video poshtë postimeve të juaja. Parë në qëfar dhe të bëjt, dhe më onë, e pytja me shtru mua dhe thotë se ako mundësi dhe me thonë me apliku, me kryu e komplet logarin, shkujme dhe tek pytja në vazhdim, që ta letëzojmë. Ja ku e kemi këtu, thotë se kanë komentuar edhe një YouTube që ta besh një video, shpesoj ta bëni. Vërtet e kam po komentin e gjitha, por kam dashur të mund ta gjej një kohë caktuar me që ta krijoj vetëm, prandaj ja sot do e krijoj, do e ngarkoj atë në YouTube. Pastaj thotë do të bëj një video për Mgid, hap pas hapi të aplikohet si të lidhet me blogger. Tani që të lidhet me blogger nuk jemi sigurt se a pranon me blogger, me website e di që pranon dhe do të më pos SSL apo SSL secure që është kjo server, që të aplikohet në këtë, por do e provoj edhe me blog. Kështu që pasi jemi këtu do krijoj gjithçka prej fillimi, edhe kjo konto, kjo llogari që unë do krijoj, do jetë fora për ju, mundet me marr, nuk ka problem fare. Jap edhe emailin, pasportën ja jap domo me kalimin e kohës. Shkoj me mgid.com. Kyçim sportin atë website, ky është ai website-i. Pra i kanë native ads, janë jashtëzakonisht shumë të klikuar me këtu. E kje për reklamus edhe kje për publikus. Publikus, mënyrën sigur na dëmonë që të shumën të registrojme. Shkujmë registrojme në këtë. For Publishers, Get Started. Varsish për shtetit që ku ju jeni, name, vetëm do shpo që thëmë vërtetën, përshkak që vetëm përshkuj një emër. Email adresën do e japë. Ja, kja këtu. Edhe do e konfirmoj. Unë jam affiliate, agency, product owner që kam produkte mia, brand dhe një kompanije të mëdha, local businesses, gjitha këtu nuk janë, apo vetëm affiliate mundem me përdor. Messenger app, WhatsApp apo në Telegram, në cilin për ty në je, Messenger username, vetëm do shkruaj emrin tim, thëmë vërtetën, edhe pse jam WhatsApp, por s'kam shequen ndo njerë se qëfar user kam e këtu e tjera. Okej, okay, numri telefonit dhe më onë të shkruhet pa tjetër, nuk e di sa do të konfirmuat kjo logari, nëse po atër e kyshën e një variacion krej tjetër. Për momentin të shequen dhe më thonë është Albania, dhe më thonë është prezente këtu, mundi me apliku prej Albania, shequen dhe më thonë është edhe Kosova. Okay, Kosovë, po është edhe kjo, dhe më unë edhe prej Kosovë mund të registruoni në këtë, edhe besoj edhe Macedonia e ko. Ja, dhe më thonë në flamur një tyre, dhe më unë e ko edhe prej Macedonia, por unë këtë rast, do të shkoj e ta krijoj, nëse krijoj prej Shqipërisë, atë e në më kërkon numër telefoni, nuk kam sepse nuk jetoj në atë shtetë, nëse krijoj prej Kosovë, po të njëtë në variacion, nuk kam, dhe më thonë, por qa do të bëj, do të zgjidhë dhe vërtet United Kingdom për momentin. Numër telefonit, vetëm do e fosë Scott. Right. Sa shetë bashkë aqë lartë. Ok, më duhet 786757345. Do bëjnë si mënyre, website URL, unë do shkoj të shtoj njërë prej website-eve, vetëm për demonstrim, pasta ju mundi me caktue se pas dëshkjeres t'juve. Do aplikaj me këtë website. Shkojmë, kalujmë website-in.
Tani pajtuna me rregullat këtu, edhe pse se kam lexuar thënë vërtetën se dëshiron të lexoni, keni terms and conditions, mundi me lexuar se cilën prej tyre apo privacy policy mund shme lexuar edhe këtu, create account për momentin. Apo mund shmo kyç edhe me Google në sezon. Thank you for your signing up. Your registration was successfully. We send you a confirmation email at blah blah. Tani regjistrimi është bën sukses, ja ju kemi dërguar domon konfirmimin në email adresa. Shkojmë tek email adresa. Edhe duhet ta konfirmojmë pra pa tjetër këtë. Support registration at Megit dashboard, po e kemi dhe me thonë këtë, në regull krejt, klikujmë linkun edhe e përvojmë, tani, shkojmë e me, apo ma mirë është që të kopjuat i tër linku, edhe kaluat këtu në browser në tjetër përshkak që këtu registrova. Ok, fantastike. Tani kemi nevojë create a password edhe konfirmoj passwordin. Do shkojmë ta krijojmë këtë passwordin. Ok, dhe më honë vijen kësi mënyre që të passworda më çudit që të shtyjmë passwordin një page create edhe ta krijosh. Save. Ok, fantastike. Currency of profile, çfarë lloj shumë dhe shërën të shfoqen ato, mund është si pas dëshirës tjuve, për momentin për e lo European Euro, United Kingdom, your name, prapo e bëj këtë, ju mundi me ndryshu si pas dëshirës tjuve, hajtë ma si shkova dere këtu përshkaj edhe kështu, edhe në bjam dhe mon për fosë. Method of communication, bla bla, save and finish, nuk e di pse ma qëtë këtu s'ko nevoj Rusis, po do mundu në një njërë shtetë krejti të, për ti sështë kjo. United Kingdom, ok, ja, ok, këtu është 786-757-3485 edhe save and finish. Ok, presim dhe më këtu lartë dhe nësa ta konfirmëm, ta gjithka është në regull, dhe më honi jemi në dashboard, voilà. Dhe më honi tash jemi gjithka në regull, dhe kje po ashtu me reklamu nëse dëshirëm, po ashtu me publiku edhe jashtë, s'kam po endë dhe thëmë vërtit, ndo një kompani që njëtin vend që publikon, mund është edhe me reklamu, po kjo është jashtëzakonisht shumë, po më pëlqen kjo mënyra. Pse, sepse shumica e persona që veç kam pore fond, dhe me thonë, si publikus, mund dhe me shku drejt për drejt me reklamu, po të njëti website. Ok, publisher, shkujmë dhe me thonë, publisher, klikujmë. Edhe mund dhe add a website, se për momentin duhet me shtu një website, shkujmë shamo ta shtujmë një domain, shkujmë blogger. Ok, pasi që më kërku du mon për blogger, atër shkujmë e shtujmë blogger. Duhet gjithë njërë prej bloggerve që në kam. Këtë do shta një tjetër që është pak ma i mirë, pas në postime pak, shumë pak. Ok, sa për testim në regull ta bëj këtë layout. E mund shkujmë view blog, kjo është taj blogo jonë. Pas taj duhet shkujmë tek Megit edhe shkujmë domainin këtu. Kësi mënyre domain, kategoria, qëfar dhe kategoria për në bon kjo domain. Në këtë ras do më ndonë për website, dërsa shfoqet jo, family, health, food, hobbies, home and garden, movies, music. Kategoria kësoj është të rëndësishme të në vërtetën dhe kjo që zgjidhët. Technology and computer, ndoshta kjo është. Apo mund shme po dhe këtë këtu. Computing, electronics, data, bla bla bla. Po e bëj veqëm uncategorize, pat kategori fare. Comment, nëse të shironi mundi me lonë comment, ku shkojmë, hey, you can add a comment for our moderation team. Mund është me lonë e komend që moderatorit dhe me thonë kur të verifikujmë website-in atëre me shique aja vlenë dhe me për këtë me pranu ose diska tjena. Mund është diska me shtu shtesë jo që me shtu ata që ta pranuin këtë. Kjo është si pas dëshire, nuk i ki dhe mund dhe të rushme. Okej, edhe në fund fore, përshka që vetëm kam kriju e demo edhe website si që patë ko vesë një postim, aj blogëri, atëherë s'po shkoj diçka ma të utje me shtu. Nëse nuk të pranuot, kjo website nuk është problem, mund është me shtu një website tjetër. Shkojmë në save.
Okej, okay, pa kategori në rregull. Fill out the field with approved value. Okej. Okay. Të zgjidhim një kategori, çfarë gjuhë është websajti në gjuhën angleze? Kategorinë kemi zgjedhur gjuhën angleze, këtë së pas na plotësuaj. Via catch, tash, do më thonë shkojmë në opcionin tjetër next. Tani se që shenit, do më thonë, on moderation, i bie që do të verifikohet, do më thonë, nga kompania dhe shqyqohet se websajti apo blogi a i përmbon gjitha këtyre reglave. Në momentin që përmbon gjitha, atër është fori thjesht, do më mush me shku në settings edhe i merë, ju i bie opcionit që ju ti merë një reklamat. Nëse dëshironi me shtu më shumë websajte tjera, mund më shtu gjithmonë këtu, shtoni websajtin një të mënyrë si qënë e ceka, edhe në momentin që pranohet, ju shfoqet edhe kodi HTML këtu, klikon në add, e shef dhe më thonë ata ikonën e HTML-it, si të klikohet ajo, atër kodi është i gjenerun, vetëm kopion add, shkon tek blogëri jov, këtë rast nuk përshkejt të kjo, po përshkejt të kjo blogëri, shkujmë në layout, edhe gjithmonë kalohen push postimit, mos harroni. Shiqoni domon ku është postimi edhe pastaj kalohen. Pages, subscription, header. Okay, edhe në header mundi me kalu nëse dëshironi, po gjithmonë duhet shiqohet domon kjo layout. Okay, blog post, këtu janë ato postimet. Neve na nevojitet me kriju një kod për momentin, edhe shkojmë me kriju me atë. Edhe po shkojmë dhe kalojmë. Okay, kodi më gjet këto. Unë po e bëj kështu, por ju vetëm e kopjoni prej më gjet kodin kur ju të pranuen e pastaj vije këtu paste e kaloni kodin fund fort dhe mone bëni save. Edhe keni ta zëm kësi mënyre. Keni këtu. Ta shkreq që a nevojit të normali që i dipusht. Kaloj kjo dipusht. Edhe sepse më nevojit ta kaloj mbi postime. Këtu, nëse do në reklamë ma shfoqen mbi postim, që soher shqyqohet postimi, për shumë shkojmë në view blog, nëse dëshërën reklamë ma shfoqen këtu, para postimit që ledzojnë këta, atëherë më gjithë reklamë ma shfoqen ato. Nëse dëshërën poshtë postimit, atëherë gjithë mund e kalon poshtë. Të mund blog post gadget, kalëzën që është pozicioni i gjitha postimeve që ti bën. Soher bojnë postime, mënyrë automatikë këj kodi nuk ka nevojë çdo postim ti me shtu. Kën automatikisht në çdo postim do të gjenerohet vetë. Edhe veç kur e shef dhe mund që shfoqet, ti e ke kriju një postim të ri, reklama shfoqet me njerë dhe mund poshtë atyjet. Kjo është e opcioni, por gjithë mund kuptuhet pasi që ju është pranu edhe shkrun këtu, për shamët që website accepted, apo diçka ok, apo një gjë dhe mund të ngjashme, ku të regon që është kry me sukses moderizime edhe e kam pranuar. Pastaj këtu e gjen domthon atë kodin si thash HTML, e kopjon dhe kalon website. Ky është ai procesi, procesi është shumë i thjeshtë. Pastaj në menyun këtu lart që e ki, domthon e ki my profile, audience edhe contact use, po ashtu edhe emri ju. Për shembull my profile, shkojmë i ki të gjitha. General i bie në përgjithësi të gjitha, domthon. User, si përdorues, export data, mund është me eksportu gjitha dhona të uja nëse të shërën të ikon tjetë me përdojrë ma vonët, gjëra tjera. Billing info, kjo është jërëzë kështë shumë e rëndësishme dhe kjo. Billing info është nëse dënë si reklamus, atëre do të plëcuat edhe kjo, pri cilit veni jeni. Automatic billing, kjo njëherë nuk është hyë në proces. Edhe vërtit që nga për advertiser dhe publisher, për që të dyja. Okay. Tani nëse dëshironi të zgjidhni një mënyrë në pagesës, vetëm shkoni në payouts këtu, kjo butoni do më nkrojnë i djatë, edhe e keni gjitha për shambull non për momenti skondën i pagesë, add payment method, zgjidhni me mënyrën në pagesës, e ko me web money nëse dëshironi, shambull këtu, e paska gogja do pagesa me PayPal, me Payoneer, me bank transfer, nëse të shërëni për mes gjëra llogarisë, e shkruani emrin, adresa e bankës, bank wire, routine number, bank Swift code bankës do mëonë shkruan këtu, beneficiary account name, emri juaj i plot, më thon se si gjendet në gjëra llogarinë e bankës juaj, beneficiary adresa, adresa juaj e plot e shtëpisë juaj, do ku ju jetoni. Pastaj account number and the IBAN number e shkruani këtu. Këtë mund ta gjeni në gjiro llogarinë e bankës juve.
Nuk është problem, zgjidhja do të mohon shtetin në Kretë dhe në fund fore si dëshirën pagesat që t'ju vinë në US dollar apo në karenci që jeni ju në shtetin ju, mundi me zgjidhë këtë. Shkojmë në fund edhe në fund fore do të mohon add, edhe ke bëu zgjedhjen e kësaj pagesës. Nëse dëshiron ta zëm me Pioneer, atëherë shkon në opcionin, mund të jetë më i lehtë, shamo vetëm add edhe të pyet me konektu Pioneer. Po nëse dëshiron me PayPal, atëherë vetëm shkon email adresën e PayPalit që ke regjistruar llogarinë PayPal edhe add, nuk ka nevojë diçka tjetër, edhe këta mënyra automatike kur ju keni arritur shumë në saktuar, ju pagojnë drejt për drejt në këtë PayPal account që ju keni. Ky është ai procesi përgjithshëm se për këtë me GED, nuk ka diçka shumë të komplikuar apo diçka tjetër. Do të thonë spori shku me regjistrimin. Pastaj pas regjistrimi shkum edhe me konfirmimin e llogarisë që hapëm këtu. Keni mos harroni keni si reklamues edhe si publikues, gjithmonë klikoni në ato publisher që shkoni në destinacionin ku është apo në atë foqen që është për publisher. Shtoni blogën e ju në mënyrën siç unë shtova. Në fund fore do mohon vetëm pritni për aprovim. Në momentin që aprovohet, atëherë gjithçka është në rregull edhe gjithmonë do t'ju shfoqet edhe kodi këtu, kopjoni, klikoni atë, e shihni kodin, hopet një drejtor e re, e shihni kodin komplet, kopi atë kodin, shkoni kaloni atje dhe krye. Nëse nuk ju apranon, ju tregon këtu domthonjë se s'ju ka pranuar këtë website, mos brengosni diçka, gjithmonë mundi me shtu në website tjetër pa asnjë problem. Për llogaria nuk është që nuk do që do mbyllet më një herë, por do jetë e hopur, por gjithmonë ju jep mundësi juve që më shtu website të tjera. Derna sa ju të pranuni dhe maun në atë website. Momentin që pranuni reklamat, si që thash, instaloni në atë mënyrë. Në blogger, ndërsa në website, mundi me shkarku pluginin e këtyre, kam pluginin WordPress, e kaloni e kanë këta dhe ju japin gjithë informacionin këtu. Nuk kam shku vërtit dhe vetë personalisht të bejat, por jasë, nëse shkujmë website, kategorinë, komentet, gjitha këtu, me Git Publisher Requirements, please review, dhe më honë qka dëshirujmë për juve para që t'ju pranojmë, edhe vërtit nuk kanë shkru informacionit që ne duhet t'i ledzojmë edhe më qudicin një kompanija që modhe mos e kjetë informacionit gjitha shkru në këtu është për qudit pak but the privacy documentation never ending, so while the investigate try again here. Okay, dhe të prevoj prapë, no? Okay, për publisher e keni disa regla këtu, how to create a widget, si me kriju një widget për shumë 3, optimization, si me optimizua një widget, how to block specific ads from your widget, si me bloku disa reklama dëmonë nga widgeti ju e që më shfoqen nëse ju nuk i pëqeni ato, informacione generale dhe më thonë një generale që përgjithshme, prohibited contact and practices, dhe me thonë ato artikull, content që ju publikoni që nuk pranohen, atërë mune me shkun se cilën për tyne këtu që janë. Pas ka informacioni, dhe mune përgjësi e kene me një në krojë në majtë, mund të shkoni, si që këmë honë gjithë mune dhe si më parë, gjithë mune përdojnë një Google Translate të përktheni gjithë ato që ju dëshironi. Kjo është e procesi i kësoj, në momentin që e thash pranohet, prapë reklama shfoqen, edhe gjithë shka prej aty jitë pastaj ju e dini, keni rjetët sociale ku keni fonds ndryshme me fanpage, grupe, mune me reklamu atje që me është ndërgu sa ma shumë vizitore, si mënyrë dhe mon, mund të fitoni edhe nga kjo me get.com. Prapë shumë sukseset gjithë juve edhe kalofshë mirë në dëgjohemi në video tjera.